Vendi i Kosovës do të mbledhet nesër në një seancë jashtëzakonshme lidhur me gjendjen emergjente për krizën energjetike në Kosovë. Na tregoni se çfarë po ndodh me krizën me energji elektrike, zotri Shala. Po, po vendi nesër ka seancë të jashtëzakonshme dhe Komisioni Parlamentar për Ekonomi qysh të premten pas ditë vonë ka përcjellur për kuvend, do thot, me procedurë të shpejtë vendimin e qeverisë për të shpallur gjendjen emergjente në sektorin e energjisë. Tani aktualisht ne jemi në pritje, do thotë seancës së nesme, ku do të kemi edhe një debat të shtruar për këtë problematikë dhe konsideroj që po e bën një hap institucional qeveria tepër të vonuar tashmë, do duhej ky vendim dhe këto përgatitje të ishin shumë më herët. Megjithatë, është një lajm i mirë që qeveria ka filluar të zbatoj ligjin për rrethonat e veçanta ose rrethonat emergjente, sepse aktualisht deri në këto momente të gjithë hapat që ka ndërmarrë qeveria në sektorin e energjisë me pagesa dhe subvencione, me intervenime dhe me kyçje dhe shkyçje, me ndalesa, kanë qenë krejtësisht jashtë rregullativës ligjore, jashtë çdo parimi dhe rregulli, dhe kemi shkelje të mëdha në shumë fusha, do thotë, në këtë fazë të keq menaxhimit të situatës energjisë që ka ndodhur. Po shpresojmë që nga nesër spaku do të jenë të mbuluar ligjërisht veprimet qeveritare. E qartë, gjithashtu zotri Shala, Kiko ka kontraktuar një ekspert gjerman për të vëzhguar punën në riparimin e bllokut B. Eksperti gjerman, sipas kontratës, paguhet rreth 12.000 euro në ditë. E tani, a nuk ka pasur Kosova ekspert të tillë që do të mund ta kryenin këtë punë me kosto ndoshta më të ulët? Po, në rend të parë, veprimi i Kekut për kyçjen e një eksperti gjerman me këtë shuma pa bord menaxhues Kekut është i jashtëligjshëm dhe ka shkelë rregulloren e brendshme të Kekut, po edhe procedura tjera, sepse në këtë situatë do të thotë nuk ka Keku bord menaxhues dhe nuk mund të bëhen transakcione të tilla menaxhuese, do të thotë pa kalu ka bordi menaxhues. Nga data 21 nëntor, Keku është pa bord menaxhues dhe këto procedura do të duhet kalonin përmes këtij mekanizmi. Sidoqoftë, Kosova ka ekspert të mirë, se kemi traditë të jashtëzakonshme në këtë fushë, dhe çka është esenca tjetër si në bazë informacionet që unë kam, eksperti gjerman nuk vjen me riparu, vjen me identifiku dhe me vlerësu çështën e dëmit, po me e riparu nuk besoj që kë ekspert mund ta riparoje se është i thirrur për me riparu. Pra, e kemi një pagesë të lartë për ta identifiku problemin. Në këtë relacion, unë jam vullnet mirë dhe ndodhë që inshallah veç ndodhe mirë aksaj që të riparohet sa ma shpejt, por veprimet që janë ndërmarë, do thotë nuk janë konform regulatives dhe nuk janë konform asaj që dhe duhej me ubonë e këtë fazë në kejtë. E qartë, po kalojmë tani zotë Shala edhe te kritikat, sepse po kritikohet mjaft qeveria Kurti nga opozita për gjendjen me energji elektrike. Por për të qenë korrekt zotë Shala, a kanë bërë mjaftueshëm qeveritë e kaluara për të mos ardhur në këtë situatë ku ndodhemi tani? Shqo, identifikohet.